Nëse do të duhet të shkosh në Paris si turist, apo edhe si mbështetës i lojrave olimpike, gjuha nuk do të jetë problem për përdorimin e transportit publik. Së fundmi, nëpërmjet inteligjencës artificiale, turistët do të mund të përkthejnë gjuhën e tyre në atë frënge apo edhe e kundërta, duke aksesuar pa problem shërbimet që ofron kryeqyteti francez. Do të përdoren më shumë se 3000 pajisje përkthimi, të cilat mbështeten te inteligjenca artificiale. Pajisja e quajtur Tradivia mund të përkthej 16 gjuhë të ndryshme, veçanërisht mandarin, arabisht dhe koreane. Pasi Parisi do të mirëpres fansat e këtij eventi nga e gjithë bota gjatë 26 korrikut deri në gusht. Merci beaucoup et je comprends. Merci pour vos explications minutieuses. Por ky shërbim nuk do të mbetet vetëm gjatë periudhës korrik gusht. Ai është menduar që të qëndrojë gjithmonë në transportin publik vendas. Kjo duke marrë parasysh interesin e turistëve nga e gjithë bota për të vizituar Parisin. Përfaqësuesi i transportit publik në Paris e konsideron shumë të rëndësishëm këtë hap. Ky është një informacion dinamik që do t'u jepet udhëtarve dhe do të jetë shumë i rëndësishëm gjatë gjithë periudhës kur do të zhvillohen lojrat olimpike. Këto pajisje do të orientojnë vizitorët për rrugët të cilat do t'i ndjekin, pasi pritet të ketë edhe devijime të tjera për shkak të këtij organizimi sportiv. Është rëndësishme të jemi në gjendje të flasim me turistët. Implementimi i kësaj teknologjie do të lehtësonte edhe punën e punojësve të transportit publik. Rafael Gasete thotë se me inteligjencën artificiale, turistët dhe vizitorët do të mbeten shumë të kënaqur. Kjo nuk e ndryshon plotësisht punën time të përditshme, por e transformon atë. Ne nuk do e kemi më shqetësimin nëse do të mund të kuptohemi me një vizitor që flet indisht për shembull. Me inteligjencën artificiale ne mjafton të përzgjedhim gjuhën e turistit dhe do të mund të kuptohemi, kështu ai do të largohet nga Parisi shumë i kënaqur. Pajisja e inteligjencës artificiale jo vetëm që do të lehtësoj punën, por do e bëj Parisin një destinacion edhe më tërheqës.